Eksportet e mallrave nëpërmjet portit të Durrësit për gjatë muajit maj 2022 kanë arritur 138.259 tonë ose 41% më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas të dhënave nga sektori i statistikave pranë autoritetit portual në Durrës, ecuria e eksporteve në 5 muajt e parë të vitit ka qenë pozitive, duke pësuar rritje me 135.693 tonë mallra ose 27% më shumë të përpunuara se janar, maj i vitit të kaluar. Po të njëjtat burime saktësojnë se kjo rritje kryesisht ka ardhur si rrjedhje rritjes së volumit të mallrave të eksportuara me kontener, rifugjove të thata dhe mallrave të transportuara me tragete, duke ndikuar në tërësinë e mallrave të eksportuara për gjatë gjithë kësaj periudhe. Ndërsa ndër mallrat që kanë ndikim në këtë ecuri pozitive të eksporteve janë kryesisht kromi, rifugjo, skrapi, sfungjeri dhe mallrat e transportuara me kontener, të cilët përgjatë muajit janar 2022 i arritur me 40.069 tonë më shumë, ndërsa në total gjatë janar-maj 2022 nëpërmjet portit të Durrësit janë eksportuar 645 presje 598 tonë mallra gjithsej.